Jul deda kundër regle, po tani që të levërdis ty, pres të mbaj fjallën, ja për çfarë bëhet fjallë. Jul deda i cili këtë edicion të 4 të Big Brother VIP e ka komentuar më së shumti se kur duke qenë edhe më në brendësitë e saj, ka dalë edhe së fundmi në prajmin e fundit teksa po i afrohemi finales së 19 prillit me deklarata të tij të forta si dhe me opinione të zhveshura. Në komentin e parë ai ka dalë kundër Gjestit duke thënë se ishte Gerta që e ka çuar atë në spital teksa e ka harruar të gjitha e tani është bërë marmikën e saj. Ky koment duket se s'u ka pëlqyer fansave të Gjestit, teksa ai njihet edhe për komentet kundër Nedës kur thotë të flasësh 14 minuta dhe të mos thuash asgjë, vetëm Neda mund ta bëj. Ekziston një person që është më mërzitur si Gjesti, Igli dhe Gerta për daljen e Rozanës në finale. Neda, teksa më së forti këtë prime, Juli duket se ka qëndruar kundër Iglit, teksa sipas tij ajo nuk është koherente me mendimet e saj ku shkruan. Si tha Igli pak më parë, transmetimi i linjës së jetës e favorizon banorin që është në televotim. Pyetja është a i qëndron akoma kësaj fjalie, gjithsesi besoj që pas kësaj Egli nuk do ketë më dyshime për favorizim, teksa po përshfaqej edhe linja e jetës së Eglit, që sipas tij e ngriti shumë në votime, teksa vazhdon. Egli dhe Gerta Blof kanë gjithë javën që vënë dyshime produksionin, sot në prime pas kanë pak frikë ta pranojnë, dobët shumë, edhe diçka të fundit. Egli kishte deklaruar se nëse nuk e fiton garën me Laertin do të largohej nga shtëpia, kaq kisha natën e mirë. E kam thënë unë, po të mbrojti Neda humbjen e ke në xhep, ka shkruar Juli me ironi për Eglin.